Ministri pa portofol dhe zëvendëskryeministri Qeverisë Serbisë Aleksandar Vulin për të dytën herë brenda një muaji gjysmë vizitoi Moskën, por shtrohet pyetja, a e mori ai detyrën të dërguarit special për çështjet ruse apo rolin e një ministri të çoroditur që drejton një politik të pavarur nga qeveria de facto pro-evropiane. Gjatë vizitës së tij në Moskë në rastin e 80 vjetorit të çlirimit të Beogradit në luftën e dytë botërore, Vulin pati takime me zyrtar të lartë rus, me drejtorin e shërbimit të inteligjencës së jashtme të Federatës Ruse Sergej Naryshkin dhe me drejtorin e shërbimit federal të sigurisë së Federatës Ruse Alexander Bortnikov. Më parë vizita e një niveli kaq të lartë janë realizuar personalisht nga presidenti Aleksandar Vuçiq, i cili nuk e ka humbur rastin të flasë me krenari për miqësinë e fortë me Rusinë dhe Serbinë, si dhe për kontributin e tij personal në ruajtjen e këtij bashkëpunimi ndërshtetëror. Shtrohet pyetja nëse emërimi Vulin në këtë detyrë ishte mënyra Vuçiqit për të krijuar nëse nuk fshihet asgjë tjetër, në pamjen e distancimit nga Rusia dhe distancimit nga ndikimi rus, apo vetë formimi një ministrie të tillë tregon krejtësisht të kundërtën. Sreçko Djukiç, një ish ambasador dhe antar i forumit për marrëdhënien ndërkombëtare, thotë përdana se ministri të tilla, si ajo e Vulin, nuk ekzistojnë askund në botë dhe se presidenti Vuçiq padyshim që kujdeset shumë për atë që perëndimi mendon për të. Ky ka qenë rasti veçanërisht që nga pushtimi rus i Ukrainës dhe kur fuqitë kryesore perëndimore dhe BE vendosën sanksione ndaj Rusisë, dhe kjo po shikohet dhe vlerësohet veçmas, shpjegon ai.